Temperatura disa gradë në zero, stuhia polare godet Shqiprin që farë ndodh me moti në fundjavë. Fundjava pritet jetë me motë të kthjellët, por me temperaturat ulta. Dita shtumë pritet të ketë motë vranët dhe reshishiu, deri në orët e para të mëngjesit, por më pas do të mbizotroj motë i kthjellët. Ditën e diel, orët me diel do të mbizotroj në pjesën më të madhe të vendit. Era do të jetë nga kuadrati veriut me shpejtësi mesatare deri në 10 metër në sekonde, cila hera herës pritet të fitoj shpejtësi deri në 25 metër në sekond, duke bërë që valzimi në detet Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 4 deri 6 balë.